Çfarë do të ndodhë gjatë ditës së sotme dhe në vazhdim në procesin e zgjedhjes së presidentit, do të lidhemi tani me gazetarin ton Eksyla Sheu. Eksyla, përshëndetje. Çfarë do të ndodhë në seancën e sotme në mungesë të një kandidati? Do të jetë seanca ndër më të shkurtra të zhvilluara në Parlamentin e Shqipërisë, pasi kjo për shkak të mungesës së kandidaturave nga ana e grupeve parlamentare. Por megjithatë kjo nuk e kufizon këtë mbledhje dhe këtë seancë për shkak edhe të përcaktimit nga ana e rregullorës. Do të jetë kryetaria e kuvendit ajo e cila do të lexojë edhe proces verbalin ku konstatohet mungesa e kandidaturave në raundin e parë për presidentin e ri të vendit. Siç përmenda edhe më sipër, në këtë seancë nuk do të ketë debate, do të jetë një fjalë e shkurtër nga ana e kryetarjes së kuvendit e cila do të konstatoj mungesën e kandidaturave nga ana e grupeve parlamentare dhe do të mbyllet për të rikthyer sërish në një seancë tjetër në raundin e dytë. Ekselan, kur pritet jetë raundi i dytë? Me njëherë pas përfundimit të raundit të parë pa kandidatura, duke nisur nga sot, numërohen 7 ditë, ashtu siç edhe kushtetuta e parashikon për zgjedhjen e kreut të shtetit, dhe nesër palët nuk do të vonojnë, do të ngrihet konferenca e kryetarëve ditën e nesër me paraditë, dhe pritet që brenda kësaj jave të zhvillohet edhe seanca e dytë, pra raundi i dytë i votimit për presidentin. Kjo për shkak se numërimi fillon duke nisur nga sot, pas përfundimit të raundit të parë, kushtetuta sankcionon 7 ditë maksimalisht, por dita e 7 e 6 dhe 7 i bie ditë e shtunë dhe diel, dhe brenda ditës së premte pritet jetë edhe seanca parlamentare ku pritet të mbahet edhe raundi i dytë, në cilin do të shohim nëse palët do të kenë kandidatura.